mendoj që nuk është e tillë ngarkesa në krahun ton. Sigurisht që marrveshjet natyrave të tilla kishin të natyrshme ngarkesën politike dhe mendoj se kredencialet për firmosjen e kësaj marrveshje i kalojnë qeverisë dhe veçanërisht marrëdhënies së dy kryeministrave, pa të cilën unë mendoj se do ta kishim shumë të vështirë që sot të diskutonim këtë marrveshje. Por ndërkaq, jo zoti Bujar, zonja Meloni nuk është fashiste. Dhe me qëra fjala ju vini nga një familje nderuar që ka bashkëpunuar me Ballin Kombëtar, mirë është që mos e hapim këtë siparin e fashizmit. Zoti Leskaj, ju lutem zoti Leskaj mos flisni nga vendi, ju lutem. Ju nuk ndërhyrni njëri kur flisni, kështu që mos ndërhyrni zotit. Michael, sepse ka të drejtën e tij të flasë dhe të shprehë atë që mendon lirisht. Unë mendoj se, siç e than edhe kolegët, ka disa protagonistë që nuk e kanë si detyrë shtetërore vendosjen e vullnetit të tyre dhe ndihmën e paçmuar të tyre si vullnetar në realizimin e kësaj marrëveshje. Unë do të përmend dy emra, senatorin italian Tommaso Nannicini, cilin kam pasur rastin ta njoh vetë personalisht, dhe vjetra shqiptar, shtetas tan që banojnë në Itali, por do të veçoja njërën prej tyre, aktivistën shqiptare Geri Ballo, të cilët kanë qenë protagonist të një historie cila është zhvilluar brenda Parlamentit Italian, me komisionet parlamentare italiane, duke i dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme shtetit shqiptar. Unë dëshiroj të nënvizoj një shqetësim që kam, lidhur me një fakt i cili ka të bëjë me situatën që do të ndodhemi pas hyrjes në fuqi të kësaj marrëveshje. Ku e kam fjalën? Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar ndryshimin e ligjit për tatimin mbi të ardhurat. Është ligji numër 84/38. Dhe ka hyrë në fuqi akti normativ numër 10, më lejoni të jem teknik sepse e tillë është situata, akti normativ numër 10 datë 18/12/2019 i botuar në fletorin zyrtare numër 173 datë 18/12/2019. Është një ndryshim ligjor i cili i përcakton përjashtimin nga tatimi mbi të ardhurat që ka të bëjë edhe me pensionet e përfituara nga marrëveshja e pensioneve që miratohet sot. Dhe nuk është pak. Ka sot qytetar italian që një nga arsyet pse vinë në Tiranë, në Durrës dhe në Vlorë është pikërisht edhe kjo që po flasim tani. Kjo do të jetë e vlefshme edhe për bashkëqytetarët tanë, dhe citoj në nenin 8.1 të ligjit për tatimin mbi të ardhurat, është shtuar të ardhurat nga pensionet dhe shpërblimet të tjera të ngjashme. Pra çfarë përjashtohet? Të ardhurat nga pensionet dhe shpërblimet e tjera të ngjashme të shtetasve të huaj me origjinë shqiptare apo të atyre nga vendet e Bashkimit Evropian me leje qëndrimi në Republikën e Shqipërisë dhe të shtetasve të huaj që kanë marrë shtetësinë shqiptare që janë rezident në Republikën e Shqipërisë që përfitojnë këto të ardhurat sipas legjislacionit të vendit ku përfitojnë pensionin apo shpërblimet e tjera të ngjashme. Mënyra e përfitimit për kategoritë sipas kësaj pike përcaktohet në vendimin e Këshillit të Ministrave. Për të përfituar nga ky përjashtim, ata duhet jenë përfitues të pensionit si pas legislacionit në fuqi në vendet ku kanë përfituar, pra pas hyrjes së kësaj marrëveshje edhe në Itali, të jenë të pajisur me leje qëndrimi në territorin e Republikës Shqipërisë, është gjëja më lehtë për të ndodhur me një pensionist që është nga Durrësi, nga Tirana apo nga Vlora, të mos kenë qenë dënuar në shtetin e vet apo në Republikën e Shqipërisë ose në një shtet tjetër për vepra penale që parashikohen dënime me jo më pak se 3 vjet heqëlirie, e kështu me radhë disa kushte të cilat më tepër janë standarde, por shqetësimin e kam pak tek drejtoria e tatimeve, e cila në disa rajone ende nuk ka hedhur hapat për të bërë transparente këtë ligj, pasi kanë ndeshur në probleme edhe shtetasit italian, do të ndesin në probleme edhe shtetasit tanë të cilët përfitojnë pensionet si pas e marveshje që ne votojmë sot. Është një përfitim, ky përjashtim nga tatimin mbi të ardhurat, është një përfitim
jo i vogël. Dhe mendoj që çdo pensionist që do të në të ardhmen shtetas shqiptar me banim në Itali, me një avokat mund t'i organizoj vetes një përfitim, jo të vogël thjesht duke bërë vendqëndrimin e vet, atje ku ka babën, nënën, vendlindjen e kështu me radhë. Dhe në një mënyrë apo tjetër është dhe një ftesë që të rikthehen në vendin e tyre. Lidhur me shqetësimet që u shprehen këtu për çështjen e pensioneve me shtetin e Greqisë, dëshoj të jap një koment të shkurtër. Mendoj se marrveshja me Italinë dhe marrveshja me Greqinë kanë qenë dy enë komunikuese. Bile edhe në diskutime konfidenciale me kolegë edhe me italian dhe me grek, secila palë priste palën tjetër se kush do ta hidhte hapin e parë. Dhe mendoj se ky hap që hodhi qeveria italiane dhe kryeministria Meloni është një hap i rëndësishëm. E fillova duke thënë është një ngjarje e rëndësishme ekonomike, ndoshta nga më të rëndësishme të marrëdhëniet shqiptaro-italiane. Në pikpamja historike, mendoj se është edhe më historik se sa historia e diskutimeve sot tona këtu. I është kthyer digniteti qytetarëve tanë, të cilët shkojnë në kufit e gjysë milioni në shtetin e Italisë. Ata janë ngritur pa ndihmën tonë, janë pronar sot të markave të kompanive që nuk besoj se ndonjëherë italianët do t'i linin në dorën e huajve, janë markat më të rëndësishme të investimeve të bizneseve italiane, sidomos në veriun e Italisë. Unë nuk e kam besuar, vetëm kur kam takuar protagonistët kam kuptuar se çfarë mrekullie kanë bërë shtetësit tanë në Itali. Kështu që është një votim i cili është i merituar, nuk besoj që na takon të hedhim diskutimet natyrave tjera, qarje, sot mjafton të ngrem dorën, votën jeshile për një ligj që mbase erdhi shumë i vonuar, por gjithsesi na bën me nder të gjithë ne që e votojmë atë. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Majko, fjalën e ka zoti Sula, përgatitet zonja Gjulameti dhe zoti Leska. Faleminderit zonja nënkryetare, drejtuese e seancës. Sigurisht do të thoja qysh në fillim që ne jemi dakord me këtë projekt ligji dhe pa diskutim që do duhet të ta votojmë dhe është një arritje. Por më vjen keq, shumë keq biles madje që ju agjentën si majorancë dhe ne si parlament jemi kthyer në një shtojs, të qeverisë. Pse them këtë gjë? Po mirë, po të ishte për një moral të tuajin si majorancë, nuk mund ta bënit pas datës 26 maj që do bëni mitingun në Milano. Mund ta kishit bërë edhe disa kohë më para ose ta shtynit pak më mbrapa, por gjithçka agjenta juaj është agjent se ke filluar fushatën elektorale ashtu siç bëhet me Greqinë, që vajtë në Greqi dhe morët gjithë taftabin nga Shqipëria edhe mbushët palatin e sportit se ju ka kapur megalomania e madhe dhe deliri malështis. Kësh problemi juaj. Dhe, sincerisht, unë do t'i kërkoja drejt për si drejti Spakut, prokurorët Spakut, KQZ-s, e cila duhet me pa tjetër të filloj, të veproj dhe të verifikoj që ato mijëra, për mësme thonë miliona euro të shpenzuara, a janë nga burimet e lishme të selisë partijë socialiste, apo janë para të bugjetit shtetit, apo të njëzë të saktuar të cilët janë investohen në këto propagandë, në këto lëvizje që përbën Greqinë, Italië dhe vendet tjera, sepse bëhet fjalë për mijëra euro të lëvizur në drejtim të Greqisë dhe duhen madje shumë shpenzime. Tani, po mirë të nderuar kolegë, a e dini sa është numri i popullsisë që është jashtë shtetit ose censo të cilët ju nuk keni botuar dhe nuk e xhirni, që keni 7 muaj, 8 muaj sa bë, që ka kaluar afati dhe tani flitet që dalin qeshor, bëhet fjalë për rreth 1.8 milion banor që duhet të jetë Shqipëria. Në një kohë që gjysma pra 5% e banorëve është jashtë shtetit. Që do të thotë që votuesit që ju kërkonin tani që t'i merrni janë në emigracion. Atëherë përgjatë tyre 10 viteve, vitin 11 vite që keni, po hyni vitin 12, vitin tjetër, ju nuk të treguat kujdes që këto 33 të mos ikin, jeni do mbani mend si qeveria
e parë që jam i bindur që brenda 2 ose 3 viteve, maksimumi 4 vite të tjera, do marrni mend që numri i pensionistëve do të jetë më i madh se sa numri i punësuarve, të cilët do kontribuojnë në buxhetin e shtetit për pensionin e kontributit të sigurimit shoqërore. Kjo është mjaft jashtëzakonisht e tmerrshme dhe po shikoni numrin e popullsisë të 33 që ikin çdo ditë. Tani jemi vendi i cili kemi, si pa nuk e themi ne opozita, po e thot Bashkimi Evropian, organizata botërore e ushqimit, që një person që jeton në Shqipëri duhet të paktën harxhoj 4.4 dollar në ditë, në një kohë që vendet e tjera të rajonit e gjitha e kanë më ulët se sa Shqipëria. Si pas logaritjes të vitit 2021, që janë dy vitet e fundit, çmimet janë rritur ka kapërcyer në mënyrë të pakontrolluar. A e dim që paga minimale në Shqipëri, paga mesatare në Shqipëri është paga më e ulët në rajon. Në një kohë që Mali i Zi, i cili është një shtet më i vogël me resurse më të pakta, ka pagën mesatare më të lartë 536 euro. Pastaj vazhdojmë me Serbinë dhe gjithë vendet e tjera. Ne jemi vendi i cili kemi pra të pagë më të ulët. Tani ju nëse kujtohet në vitin 2023 bëhet një rritje të pensioneve që thatë për indeksimin 15.000 lekë të vjetra për pensionistët në një kohë që filloi kjo rritje në 1 tetor të vitit 2023. 15.000 lekë të vjetra për një pensionist i bie duke patur parasysh rritjen e çmimeve, ai dini që nuk i bie as edhe një gjysmë buke. Sot një buk masive të cilët marrin pensionistët është 1200 lekë, që do të thotë pra 15.000 lekë të cilët ju bëhet të rritje nuk i bie asnjë gjysmë buke. Sigurisht për pensionet, po në buxhetin e vitit 2024 ju thatë që do rritja e pensioneve dhe indeksimi i pensioneve do të jetë 38 milion euro për vitin 2024. Edhe njëta gjë edhe për shpërblimin e fund vitit të cilët ju e jepni në atë 5.000 lekë të re, 5.000 lekë të vjetra, kuptohet që me rritjen e çmimeve nuk ka dallime shumë të mëdha. A e dini të nderuar kolegë të mazhorancës që çumçi sa është rritur për është rritur 20-30%, vezët janë rritur 20-30%, makaronat po ashtu, orizët është rritur 20-30%, medikamentet janë rritur po ashtu. Pra, të gjithë pensionistët a i dalin këto para pensionistëve për të përballuar me pagën e pensionit, absolutisht, pra, indeksimi që ju i keni bërë pensionet është shumë herë, po thuajse më i vogël se sa rritja e çmimeve. Tani, të nderuar kolegë, mirë, ju jeni për kujdesur shumë dhe mjadje shumë fuqishëm që për gjatë vitit 2024, atë që ka thash më sipër për pensionet të vendosin vetëm 38 milion euro, ndërsa për koncesionet e juja, për personet e cilët i kanë oligarkët tuaj, do paguni 135 milion euro për gjatë vitit 2024 për to koncesione. Në një kohë që pagesët vjetore për kapi vlerën rreth 14.3 miliard lekë, thuhet në relacionin e projekt buxhetit që e mbaj mend për vitin 2024. Po keni parasysh kush do jenë këto koncesionet që do marrin këto para? Parat më shumë i marrin. Rruga e Arbit, e cilët është e para. E dyta vjen me 1.85 miliard lekë, do i marrin në vendin e dytë është kontrata koncesionare për laboratorët. E treta bëhet fjalë për koncesionin e sterilizimit, i cili vitin 2024 do paguat 1.76 miliard lek, ose rreth 16.7 milion euro. Në vendin e 4 dhe të 5, renditet koncesionin skanimet dhe dogana dhe inceneratorit Tiranës, të cili do marri respektivisht nga 1.67 miliard lek dhe 1.27 miliard lek. Çfarë tregon kjo? Tregon pra që përkujdesja e mazhorancës nuk është shumë tek shtresat e nevojit, tek pensionistët dhe ato të ndihmës ekonomike. Të gjithë e dim që pensionet e fshat janë minimale edhe ato në qytet, por duke patur parasysh edhe ndihma ekonomike, e cila është jashtëzakonisht e ulët, përballimi i jetesës me çmimet që janë kaq të larta është e pamundur për të gjithë pensionistët dhe për të gjithë shtresat në nevojë. Aq më tepër pastaj që investimet që ju do të bëni, që keni vendosur për të bërë në bujqësi dhe në mbretëri, sigurisht janë shumë të vogla për vitin 2024. Dhe unë mendoj dhe jam i bindur që qytetarët shqiptarë e kanë mendjen vetëm e vetëm për tikur, sepse nuk kanë mundësi që të përballojnë kushtet
e jetesë këtu në Shqipëri, sepse janë mjaft të larta dhe kjo është për të ardhur keq. Dhe unë mendoj që të gjithë ne duhet të reagojmë dhe reagimi nuk vjen, nuk duhet të vijë vetëm nga majoranca, por duhet të jetë falë nga opozita, por duhet të jetë reflektimi edhe nga majoranca, sepse është tendenca që 33-at të ikin për ditë. Atëherë kur to fuqia punëtore 33-at, të cilët bëjnë konsum më shumë se sa moshat e mëdhaja, apo pensionistët, do ngele më shumë pensionistë se sa 33-a, se si që thashtë dhe në fillim, përsa përket atyre të punësuarit. Pra ndaj, në ndëruar kolegë të majorancës, sigurisht kjo është një arritje përsa përket pensionet që po marveshët të cilin dhe po bëjmë me Italinë, por sigurisht nuk është gjithçka. E rëndësishme është që duhet të rregullojmë problemin e pensioneve, pagave të pensioneve këtu në Shqipëri dhe pastaj të shikojmë dhe problemet e tjera. Ju faleminderit. Faleminderit, zonja Gjulameti, fjala për ju. Të nderuara drejtues e seancës, të nderuar kolegë, të dashur qytetar dhe pensionist, kam dëgjuar me shumë vëmendje sot që nga momentet e para, kur filloi debati për këtë marrëveshje. Disa prej kolegëve të opozitës e vlerësuan, disa deklaruan që do ta mbështesnin me votë, disa thanë që kjo është arritja e qeverisë Berisha, disa të tjerë treguan që është për të falenderuar Italia se ç'pun ka Shqipëria. Disa të tjerë madje thanë edhe që nuk kemi marrëveshje me vende të tjera dhe ky është vendi i parë europian i cili po nënshkruan një marrëveshje me Shqipërinë. Dëgjova edhe listën e dëshirave që kishte gjithsesili, se si duhet jetë një pension, sa meritojnë pensionistët, a është kjo qeverisje e sotme një qeverisje sociale, është socialiste, pra dëgjuam gjithçka.